Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinë nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rruga e Bajramcuri është një ndër segmentet më të rëndësishme të zonës së plazhit në Durrës, pasi lidh bregdetin me unazën e Shkozetit. Prej vitesh ajo ka qenë në gjendje shumë të amortizuar, ndërkohë që tani punimet për rehabilitimin e saj janë ndërprerë. Zbatimi i projektit të rikonstruksionit të kësaj rruge nisi në muajin tetor të vitit të kaluar, por gjithçka ka mbetur në mes. Aktualisht banorët e zonës duhet të përballen edhe me situatën e krijuar nga rruga e kthyer në kantier ndërtimi. Punimet e nisura që në muajin tetor të vitit të kaluar janë lënë përgjysmë. Kjo është rruga Bajramcuri në lagjen 13 të qytetit të Durrësit. Ky aks rrugor që lidh zonën e plazhit me unazën e Shkozetit është lënë në mëshirë të fatit. Ata që si gjithmonë i vuajnë pasojat janë banorët e kësaj zone turistike, të cilët çdo ditë përballen me pluhurin dhe baltën që krijohet në të. Shësime kemi se balta ka bënë vetën. Gjithsesi balta, lut gropat që shikoni vetë si janë. Shësime ka gjithsesi. Për sa kohë kanë filluar punimet tu, pasi unë nuk shoh asnjë punëtor që të punojë në këtë segment rrugor. Tetori në ndori. Atë shoh që kanë filluar këto. Po për momentin çfarë po bëhet? Asgjë. Shoj. Kjo rrugë kjo shikohet me sy s'ka ashtu. Kjo është haq problem sa s'ka ku të vërmë. Këtu tani bëhet fjalë për beharë, se për dimër nuk kalohet fare, po për beharët e për beharë të mbyt tymi, të mbyt plurit. Sigurisht që ka probleme. Ja unë do kaloj këni, tash do kaloj këni. Dëgjim plazh. Kjo është për turp. Kjo është për faqe të zezë. Çfarë them unë? Çfarë them unë tjetër? Kjo është për faqe të zezë. Për sa kohë kanë filluar punimet? Tu pasu nuk shoh asnjë punëtor. Këtu kanë gati 4 muaj. Edhe s'kam parazi fare. Ja siç e shikoni në këtë gjendje. A keni probleme në kalimin e kësaj rruge? Aq kemi sa s'ka ku të shkojmë. Ju e shikoni vetë ç'është puna që po bëjnë në një shpifjet kotë, ku të kalosh? Po sot është mirë se e ka fryera dhe e ka tharë pa kujtim. Po një pikë shi të bje këtu s'kalohet me qismë. Për sa kohë është kanë filluar punimet tu, sa pasi unë nuk shof asnjë punëtor? Sa kohë është e filluar një herë që në tetor, e lanë, anë shtator, e lanë, fare. Stina e verës po afron dhe plazhi si një nga zona turistike të qytetit të Durrësit, çdo ditë që kalon ka të ndiset si mos më keq. Aktualisht në këtë segment rrugor nuk shihet asnjë punëtor duke punuar. Ky aks prej 4 muaj qëndron kështu me gropa, balë dhe inerte, dhe se kur do të përfundoj, kjo ende nuk dihet. Përmirësimi i motit me njëherë sjellë dhe rritjen e numrit të njerëzve që jo vetëm në fundjavë, por edhe në ditët e zakonshme të javës, kërkojnë qetësin dhe ajrin e pasër për gjatë bregdetit të plazhit të Durrësit. Por ndërsa qytetarët janë të mendimit se plazhi i Durrësit është vërtet i bukur, ata tregojnë kritik për sa i përket gjendjes aktuale të tij në prag të sezonit turistik. Infrastruktura në bregdet lë ende shumë për të dëshiruar. Durrësi ofron pak hapësira për këmbësorët. Këta të fundit mund të ecin të shpenguar vetëm përgjatë bregut rranor të plazhit. Brez i cili të ofron një shëtitje e cila vejon 4-5 kilometra me shqetësisë së mungosur të qytetit, ajrit të pastër dhe efekteve zanore të dallgëve. Kush mendon se kjo shëtitje frekuentohet vetëm gjatë fundjavave gabohet, pasi tani në pranverë ajo ka nisur të gjallërohet çdo ditë. Por kjo bukuri që natyra i ka falur Durrësit është në antitezë me keq menaxhimin që i bëhet këtij territori nga ana e bashkisë. Kjo e fundit nuk ka vendosur stola, nuk ka krijuar hapësira për lulishte, nuk ka vendosur banjo apo dushe publike e mbi të gjitha nuk e ka pastruar, siç pastrohet një plazh në vendet perëndimore. Përballë këtij realiteti, qytetarët kërkojnë nga strukturat e pushtetit të mos lënë harrez Durrësin dhe plazhin e tij. Mirë, deti mirë, këtë mirë vetëm rrugët pislliki që i kështu si shumë. Çfarë mund të bëjë më mirë në Durrës, në plazhin e Durrësit? Të gjitha. Për shembull, në renditis të shembull. Për shembull, pisliqet, rrugët, trotuarët janë shtrua aty, krejt shkull, shkatru, pas të ti e në rratë parë, kur vje turisti, do shumë regull pas të ti. Regull në heci, kalë tjetin semafor. A mendoni se është të ruajtur natyre në Durrës, apo është dëmtuar vitet e fundit? Them drejtë, nuk e di. Nuk e di. Nga këndë vështrimi juaj si qytetare? Mo si qytetare që më ka marrë malli për Shqipërim duke çdo gjë e bukur. Për mua është fantastike çdo gjë. Ma të e përpysin dika tjetër. Ju ka marrë malli thatë, keni jetuar vite jashtë shtetit? Po, po. Në cilin vend? Në Belgjik. Edhe Belgjika ka det, apo e ka më të zymët dhe me zdhe është me i bukur? Po, me zdhe është me i bukur. Plagja pa pastër është, nuk është na një pastërti e madhe këtu, e si që shikoni vetë.
Çfarë themi, duhet më shumë kujdes. Zonë turistike. Çfarë presime? Çfarë themi? E preferoni shpesh daljen pasdite bregudetit? Po, po, çdo pasdite. Po, na pëlqen shumë. Po në Durrës në qytet dilni apo? Dalim edhe në qytet, po. Jemi edhe në çik dizajn me punë, se jemi kemi punën tonë. Po është më bukur këtu në det apo jo? Mos diskutohet. Po duhet pastërtia. Sesh, pastërti. Është vend turistik. Ç'a themi? Po ju. Si jashtë shtetit? Si është? Po. Nata me ditën. Ne kemi jetuar dhe jashtë shtetit, nata me ditën. Në cilin vend keni jetuar? Ne në Trikala. Në Greqi. Në Volos kemi qenë shpesh herë, po nata me ditën. Beturinat, s'ka një kosh. Shikon një kosh, toalete. Shumë probleme këto. Po në Greqi, si menaxhohej via bregdetare? O, shumë bukur. Ati në Volos dushi, e gjitha ato. Shumë, shumë bukur. Banjo publike njerë duhet se zben. Se zben. Ku ven njerëz e ku do ven? Kur në ndajnë më pak se 4 javë nga qelja zyrtare sezonit turistik, plazhi ka një mori i gjerësh për të ndrejgjur. Gjithsesi, duket se problematikat që na kanë shoqëruar për vite me radhë do të jenë të pranishme edhe përgjatë sezonit verë 2015. Siguria e këmbësorëve por edhe e drejtuesve të automjeteve në Durrës cënohet të rënd nga mos funksionimi i semaforëve. Në kushte të tilla, disiplinimi i trafikut bëhet i vështirë dhe shpeshherë ai lihet spontanitetit. Ata që vuajnë më shumë këtë mangësi janë kalimtarët, të cilët duhet i bëjnë sy të katër përpara se të përshkojnë një rrugë ku semaforët janë vetëm për figurë. Sinjalistika e rënuar rrugore në Durrës mban peng normalitetin e qarkullimit të automjeteve dhe të këmbësorëve. Shembulli më tipik është ai i rrugës Pavarësia në plazhin e Durrësit, përgjatë së cilës kanë dalë jashtë përdorimit më shumë se gjysma e semaforëve të instaluar. Një situatë e tillë krijon pasiguri jo vetëm për banorët e përhershëm të zonës bregdetare, por edhe për turistët, të cilët për të kaluar në breg të detit duhet të përshkojnë një segment të rrezikshëm e të mbingarkuar rrugor, siç është ai i plazhit. Po sa ku marrë që 8 vjetën se ku pa, të punu, që 8 vjetë jo, se ku marrë dhënë këto. Sa problem është mos funksionimi i semaforve? Po problem se shtepin makinat njërzit, e në i kanë shtep, i kanë marrë me gjithë motor rrugës, ndër makina, kam pdekë, 2-3 bile këto, ama shumë kam pdekë, sa i maj me ndumë. Së punoj fare, për që? Se a fare funksion. Është shumë problemi më. Po në kulmin e sezonit turistik, sa rëndohet situatë e trafikut nga mos funksionimi i semaforve? Shumë nuk e fare këshu, ku me kalu, ku me është. Është shumë keqë. Duhet vëmë punë shpet. Shumë për lëmi mathë. Asë semafor, asë rrugë, asë gjë s'ka këtu. Qa thëjmë, të është mes jetë, pisiku madhë. Po afronë sezonit turistik dhe sa mendonë se do të ndikoj përkeq mos funksionimi i semaforëve tek bumi i turistëve? Këtu s'do të ketë turistë. Do vinë, do shovinë, do thëjmë këtu ka pisik, s'ka rrugë, s'ka semaforë, s'ka... ka ta një atë. Semaforët gjithë një kanë qenë jashtë funksionin këtu? Për sa kohë këtë kam qenë këtu, sa kohë kanë qenë, pas të janë... shkëputër. Por nuk është vetëm zona turistike e plazhit ajo që paraqet problematik të theksuar, pasi edhe në shumë pjesë të tjera të qytetit të Durrësit, nga qendra në periferi, një pjesë e mirë e semaforëve kanë dalë jashtë funksioni. Sikur të mos mjaftonte kjo mangësi, problemi i sigurisë së këmbësorëve bëhet akoma më i prehtë, edhe për faktin se për lyerjen e vizimeve të bardha nuk mendon askush. Policia e shtetit ka iniciuar një takime përfaqësuese të gjitha njësive të qeverisjes vendore në qarkun e Durrësit për masat kundër kultivimit të bimve narkotike. Në takim është kërkuar një bashkëpunim shumë i ngushtë të gjithë institucioneve shtetërore që lufta kundër drogës të arrijë rezultate konkrete. Lufta kundër kultivimit të lëndëve narkotike dhe masat që duhen marrë për parandalimin e këtij fenomeni ishin diskutimet në qendër të një takimi zhvilluar në prefekturën e qarkut Durrës. Ishte një takim sensibilizues iniciuar nga drejtoria e policisë së qarkut, ku të pranishëm ishin dhe përfaqësues të qeverisjes vendore, institucioneve të ndryshme dhe shoqërisë civile.
Drejtori i policisë së qarkut, Perlat Çullaj, pasi u shpreh për rëndësinë që duhet të marrë lufta kundër narkotrafikut, u kërkoi përfaqësuesve të qeverisjes vendore dhe institucioneve të tjera të pranishëm në takim një bashkëpunim edhe më të ngushtë për të bërë faktor i rëndësishëm parandalues në këtë luftë. Natyrisht kjo fillon sot dhe nuk mbaron sot. Është një luftë që do të vazhdojë deri në atë fazën shtator tetor e cila është dhe faza përmbyllëse. Ku ne do të bëjmë dhe gjithë bilancin e të gjithë aktivitetit dhe veprimtarisë dhe përgjegjësive të gjithë secili. Dhe të mos i hynë fare kësaj pune. Njëkohësisht do të kërkoja nga ky takim bashkëpunimin e të gjithë juve, sidomos përfaqësuesit e pushtetit vendor, përfaqësuesit e shoqërisë civile, të shëndetit publik, natyrisht të arsimit, që të bëjnë faktor në këtë luftë sepse janë një ndihmë shumë e madhe për ne. Njëkohësisht pjesa më e madhe juve kanë dhe përgjegjësi për mbarvajtjen e kësaj fushate që po nisim sot, të luftës kundër kultivimit, pasi janë edhe subjektet të tre neneve të kodit penal, shpërdorimi detyrës, pengimi zbulimit së vërtetë dhe mos kallëzimit krimit. Një pjesë e juaj, kryesisht përfaqësuesit e pushtetit vendor dhe punojësit e policisë natyrisht, kanë detyrimin e madh për të luftuar këtë fenomen dhe ligja i ngarkon me këtë përgjegjësi. Ndërkohë Altin Qato, zëvendës drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, i pranishëm në këtë takim, përcolli vendosmërinë e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit dhe ministrisë së brendshme në luftën e nisur kundër kultivimit të lëndëve narkotike, duke e cilësuar jo vetëm si aksion policor, por dhe si aksion kombëtar, duke shpalosur dhe objektivat e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në luftën kundër këtij fenomeni negativ për shoqërinë. Duhet përcjell vendosmërinë e qeverisë shqiptare, ministrisë së punëve të brendshme dhe të policisë së shtetit për të mos lejuar zhvillimin e këtij aktiviteti të palishëm në gjithë territorin e vendit, përfshi këtu edhe qarkun e Durrësit. Nga analizat e drejtanishme, konstatojmë se pa informacione, pa një analizë të plot dhe pa koordinimin e veprimeve nga strukturat e specializuara, nuk mund të bëjmë realizimin e këtij objektivi. Për këto arsye është domosdoshëm një bashkëpunim më efektiv i të gjitha strukturave të administratës shtetërore, agjencitë të tjera të zbatimit të ligjit, duke vlerësuar drejt rëndësinë e këtij fenomeni, jo vetëm si aksion policor, por si aksion kombëtar me synimin e qartë për të mos lejuar kultivimin e bimëve narkotike. Pranë prefekturës së qarkut Durrës tashmë funksionon prekohësh shtabi i ngritur për luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike, i kryesuar nga prefekti i qarkut Roland Xherilaj. Porti i Durrësit tani do të jetë në gjendje të presë dhe të përpunoj edhe mallra me peshë të madhe. Një vinç me kapacitet mbajtës 100 tonë është bërë pjesë e infrastrukturës së portit më të madh të vendit, duke i hapur kështu rrugë për punimin e anijeve edhe më të mëdha, të cilat mund të sjellin pajisje dhe ngarkesa shumë të rënda se ato të deritanishmet. Kapacitetet dhe përpunuese të portit të Durrësit tashmë i shtohet edhe një vinç tjetër i ri i lëvizshëm, i cili do të funksionojë në terminalin e kontenierëve dhe pritet të rrisë ndjeshëm kapacitetin përpunues në këtë terminal. Vinçi i një kapaciteti të lartë përpunues mbërriti në port fundjavën e kaluar dhe u instalua në kalatën 6 të portit në prani dhe të stafit drejtues dhe specialistëve teknik të autoritetit portual dhe kompanisë koncesionare DCD që menaxhon këtë terminal. Nga ky koncesionar mësohet se vinçi i lëvizshëm me goma me peshë të vetën 280 tonë që do të fillojë punë këtë ditë operon lehtësisht me të gjitha tipet e anijeve të kontenierëve që vijnë në portin e Durrësit dhe ka një kapacitet maksimal mbajtës 100 tonë, një rrezë prej 44 metra dhe një fuqi motorike 1000 kuaj fuqi me një zhurmë maksimale prej 78 decibel. Vinçi përbëhet nga një sistem kompjuterik i fjalës së fundit, që monitoron lehtësisht lëvizjet gjatë punës, operon me dy spreadera dhe menaxhon njëkohësisht dy kontenierë. Sipas plan biznesit të autoritetit portual, të hartuar në bashkëpunim me specialistët koncesionar, gjatë vitit 2015 pritet që në terminalin e kontenierëve të përpunohen mbi 128.000 kontenierë ose 29.2% më shumë sesa në vitin 2014. Gjithashtu, porti i Durrësit, nisur dhe nga zhvillimet e reja, do të presë një pjesë të mirë të makinerive dhe pajisjeve të lidhura me zbatimin e projektit të gasjellësit TAP që do të kalojë edhe në vendin tonë. Ardhja e stinës së pranverës dhe rritja e temperaturave sjell edhe shqetësimet sezonale të shëndetit, veçanërisht për ata që vuajnë nga komplikacionet në sistemin e qarkullimit të gjakut. Kronika në Vim na një me disa këshilla praktike mjekësore se si mund të parandalohen më mirë anomalitë që sjell pranvera në shëndetin tonë.
Pranvera po vjen, por trupi jo gjithmonë reagon pozitivisht. Lodhje, dhimbje koke, apati, gjendje dopësie, mungesë oreksi apo çdo gjë fillon me rilindjen e stinës. Të gjitha këto i atribuohen asaj që në gjuhën e popullit quhet periudha e ndryshimit të gjakut. Mjeku patolog Servet Hyra shpjegon se në të vërtetë ndërrimi i stinëve nuk ndikon njësoj në organizëm të ndryshëm, pasi jo të gjithë kanë një mënyrë të rregullt të mirë ushqyerjes. Me ardhin e pranverës ndryshon edhe kjo, ndryshon edhe stili i të ushqyerjes edhe i veprimtarive të tjera fizike, sepse pranvera përkon me shtimin e orëve të ditës, me rritjen e rrezatimit diellor më tepër, dhe sigurisht që shtohet aktiviteti fizik dhe rriten dhe temperaturat, dhe organizmi kërkon pak kohë të përshtatet kësaj periudhe që ka të bëjë me rritjen e temperaturave. Dhe kjo kohë përkon me atë që përkthehet, që thotë që është me lodhje fizike dhe me dietë derisa të adoptohet, se ndodhin ndryshime në metabolizmin e organizmit. Pastaj, e mirë, ju këshillojmë që ne zakonisht të gjithë klientëve tanë, banorëve dhe popullatës, si këshilla jonë do të ishte që të rriten mënyra e ushqyerjes, ushqyerja të jetë sa më e, si të them, e saktë në proteina, në yndyrna dhe në karbohidrate. Të shmanget ushqyerja me glukozat e tepruara. Dhe në ushqimet që përmbajnë më tepër këto karbohidrate, dhe gjithë janë mishi, zakonisht peshku që përmbajnë. Dhe ushqimet me përmbajtje yndyrore, që janë vaj ullirit dhe vaj sojës, vaj misrit në konsumimin tjetër, kurse për sa i përket vitaminave, i kanë që të gjitha ushqimet, të zarzavatet që përmbajnë, duke filluar nga vitamina B1, B6 dhe C-ja që janë më të domosdoshme dhe më të nevojshme për të periudhë. Ndryshimi stinor në fakt shihet si një periudhë tranzicioni, me të cilën i gjithë organizmi i njerëzit bën përpjekje për t'u ambientuar me stinën që vjen. Rrizimi i stinës kundrejt pozitivitetit që sjell pranvera, mbart me vete edhe pasoja negative. Sistemi që preket më shumë është ai kardiovaskular. Incidencën më të madhe për t'u prekur e kanë ata që vuajnë nga zemra dhe hipertensioni. Seanca e sotme plenare e kuvendit ka nisur me prezantimin nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të një amendamenti për uljen me 14% të taksës së vlerës së shtuar për energjinë elektrike. Deputetët Aldo Bunçi dhe Sali Berisha kanë mbrojtur amendamentin duke akuzuar hapur qeverinë për abuzime gjatë negociatave me kompaninë çeke Chase Group. Ndërsa kryeministri mban këtë qëndrim në këtë rast, në rastin e Chase-it, një vit më parë, tani u zotua që askush nuk mund të trajtoj qytetarë shqiptarë si qenje të dorës dytë. Po si trajtoj qytetarë shqiptarë kryeministri kur negocioj me Chase-in? Kompania Chase i detyroi shtetit shqiptar 600 milion euro. Detyrime të njohura nga vetë kompania Chase, 600 milion euro. Por kryeministri nuk shkoi drejt arbitrazhit, qëndrimi që u mbajt nga ish qeveria kaluar, por e mbyllin në mënyrë jo transparente, duke paguar 90 milion euro ekstra dhe faljen e 600 milion eurove. Cilit interes i shërbejo kryeministri në rastin e negociatave me kompaninë Chase? Pse ky ndryshim i madh ndërmjet mënyrës si po qaset çështja e bankers dhe mënyra si po qas, si u qas dhe si trajtoi Chase-in? A është vënë lëvizje kryeministri në rastin e Chase-it nga interesi kombëtar shqiptar, nga interesi qytetarve, kur fali 600 milion euro, apo nga interesi tjetër që ka vënë lëvizje kryeministrin? Ai zell që duhet ishte shfaqur ndaj Chase-it, kryeministri e shfaqi ndaj qytetarve shqiptar dhe sipërmarrësve. Qëndrimi i opozitës është i qartë. Ne jemi për uljen e çmimit të energjisë për qytetarët. Ne jemi për uljen e çmimit energjisë për sipërmarrësit. E kemi treguar dje në qeveri, e kemi sot premtim, do e zbatojmë nesër kur të vim qeveri. Të gjithë qytetarët shqiptar, shtresa nevojë apo sipërmarrës duhet ta dinë që me të djathtë shqiptarët do kenë çmime më të ulura të energjisë elektrike.
unë mbështes plotësisht amandamentin që ka sjellë gruaji parlamentar i Partisë Demokratike. Dy vite që shkuan me këtë qeverisje janë vitet e dështimeve më të mëdha në të gjitha fushat, por njëra për i cilë është më prekshme për qytetarët është fusha energjetike. Kjo dramë që zhvillohet dhe shtrimi energjisë në një mjet terrori ndaj qytetarëve shqiptar ka në bazë dhe në origjinë vetëm korrupsionin, aferën korruptive midis Edi Ramës dhe korporatës çeke të Çez, e cila erdhi në Shqipëri, falimentoi në Shqipëri dhe u përzu nga Shqipëria në përputhje me të gjithë rregullat ndërkombëtare pas falimentimit. Duhet theksoj këtu se këta zotëri, për interesat caktuara të Edi Ramës, bën një marveshje të fshet në kurriz të gjdo qyetari shqiptar, ndërko që qeveria e Partisë Demokratike dhe në atë kohë dhe LSI-s bëri të gjithë dokumentat për të fituar arbitrazhin mbasi si pas auditit më serios ndërkombëtar. Çez kishte pranuar vetë detyrimin 620 milion euro në tatimet, në doganat, në kesh dhe në OST-n. Ishin detyrimet të kësaj kompanie. Dhe në kohë që po ecim drejt arbitrazhit ndërkombëtar, Edi Rama tërhiqet, shkelmon interesat e qytetarëve shqiptar dhe i dhuron Çezit jo vetëm 620 milion dollar detyrime që kishte ndaj Shqipërisë, i dhuron dhe 100 milion të tjera para xhepi me të cilin me siguri i ndau me Çezin. Sigurisht pas kësaj filloi fushata e paparë e përdorimit të energjisë si mjet dhunë dhe terrori, fushat në cilin zgjedhës dhe votues tuaj varen vetën në shtëpitë e tyre, në qelitë e burgjeve, fëmi 5 vjeç njohen për herë të parë terrorin policor në komisariatet e çunave të krimit, të cilit nuk nguronin të shoqëronin dhe fëmin 5 vjeç duke shkel çdo norm kombëtare dhe ndërkombëtare. Do të kalojmë tashmë tek informacionet nga rrethet të ndryshme të vendit. Organizata Omonia, e cila përfaqëson minoriteti grek në vendin tonë, ka zhvilluar një takim të zgjeruar në qytetin e Sarandës. Zgjedhjet e afërta vendore dhe ndikimi që do të ketë ndarja re territoriale kanë qenë temat kryesore të këtij takimi. Megjithatë, organizata Omonia ende nuk e ka vendosur nëse do të jetë subjekt më vete në zgjedhjet vendore apo do të mbështesë një prej kandidatëve të forcave kryesore politike. Mes ditën e së dielës, në selin e Omonias në Sarandë është organizuar mbledhja e thirrur nga Leonida Papa, kryetari përgjithshëm i organizatës Omonia. Në takim me nin pjesë ish kryetari, ish deputet përfaqësues të minoritetit grek ndër vite, por edhe politikan minoritar të cilët kanë qenë të distancuar për arsye të ndryshme nga kjo organizat. Kanë qenë të lënë në harres apo kanë mbështetur subjekte të tjera politike si Partin Mega e të tjera. Takimi u zhvillua pa praninë e medias. Në një deklarat pas takimit, kryetari përgjithshëm i Omonias, Leonida Papa, midis të tjera shtha. Το πολιτικό συμβούλιο
Είναι ένα συμβουλευτικό όργανο της οργάνωσης, το οποίο συγκροτεί ο Γενικός Πρόεδρος. Μια ομόνια και προδόν πολιτικ, ώστε ντομοζόσουμε ο βέτον προ μινοριτέτην εθνή γκρέκ νο Σκυπρή, πορτοθούσια εδε πορτεγγίθ βέντιν. Για δισκουτήμι το σβιλούαρ δε σκομπήμι τα μεντήμευε του Κωνστατού, αφρήμα εμπασκπουνήμιτ, νο κουάντριν εοργανιζάτος ομόνια, συντομός προσγέδιεται άσμε το ποστέτιτ βεντόρ. Ουθεξούα σε, përpara se të kërkojmë dhe hartojmë alianca jashtë nesh, të konsolidojmë aliancën brënda nesh me antarët e minoritetit etnik grek. Në këtë frym u shfaqen mendime se nuk ka arsye pse të kërkojmë ndihmë dhe mbështetje për të fituar zgjedhjet në bashkitë e reja të minoritetit etnik grek, por me një mirëkuptim më të gjerë dhe duke mos përjashtuar njëri tjetrin, në kuadrin e organizatës Omonia, ne nuk kemi nevojë për ndihmë nga partitë më dha. Mësuesit dhe prindërit janë ndër faktorët kryesorë që duhet të ndikojnë më shumë në afrimin e fëmijëve me librin. Në kushtet e sotme, kur burimet e informacionit janë shtuar së tepërmi, i mbetet shkollës dhe familjes për të nxitur fëmijët që të mos e harrojnë librin. Megjithatë, sipas shkrimtarit për fëmijë Fatmir Gjestila, edhe Ministria e Arsimit dhe Sportit duhet të bëjë më shumë për pasurimin e bibliotekave të shkollave. Le të ndjekim materialin e përgatitur nga televizioni MAT. Më shumë se një ditë që duhet përkujtuar, dita ndërkombëtare e librit për fëmijë duhet të shërbejë edhe për ndërgjegjësimin e brezit të ri në lidhje me marrëdhëniet me librin. Për poetin e njohur të librit për fëmijë, njëkohësisht mësuesin Fatmir Gjestila, kjo marrëdhënie duhet të rikthyer në vëmendjen e të gjithëve. Sipas Gjestilës, janë vetë prindërit dhe mësuesit që duhet të këmbëngulin që fëmijët ta dashurojnë librin. Tani të themi që nuk lexohet, pra fëmijët nuk lexojnë, nuk do të thoshim këtë vërtetën. Megjithatë, ajo çfarë ju pyesni është për tu marrë në konsiderat për arsyen e thjesht se në fakt ekziston një lloj zbehje e mi fjalë paraqitjes së fëmijëve përpara librit. Base ka shumë arsye, por ndër më kryesore unë do të pranoja punën e munguar që duhet bërë me fëmijët në lidhje me librin. Shpeshherë ne mundohemi të sillim arsye të tjera që kanë të bëjnë me burimet e shumta të informacionit, sidomos me fushën e internetit, të kompjuterit, të televizorit. Ata kanë pjesën e tyre në këtë drejtim. Por unë do t'i lija më shumë detyrim punës gjallë të njerëzve, në rasin konkret të mësuesve, dhe të prindëve pastaj që fëmijën ta adresojnë më shumë pran librit se sa pran ekranit. Por për poetin Gjestila një rol kyç që duhet të luaj edhe politikat e saj edhe Ministria Arsimit dhe ajo e Kulturës, duke pasuruar bibliotekat e shkollave me më shumë libra. Pjesa tjetër ka të bëj edhe me një politik më të mirë përsa i përket punës me librin në tërsi në vend. Ka të bëj, themun, me Ministrinë e Kulturës, me Ministrinë e Arsimit, me politikat e ndryshme në lidhje me pasurimin e bibliotekave të shkollave, por jo vetëm kaq, por edhe mënyrën e përzgjedhjes së librit që duhet të shkojë tek fëmia. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në qytetin e Barit, shkrimtari rus Anton Antonov ka promovuar librin e tij më të fundit, romanin historik Macja e Kuqe. I pranishëm në takimin e zhvilluar ishte edhe ambasadori rus në Itali, Sergei Razov, i cili theksoi domosdoshmërinë e rritjes së bashkëpunimit në të gjitha fushat mes rajonit të Puljas dhe Rusisë. Historia e viteve të luftës së ftohtë e sjell në formë artistike përmes romanit të titulluar Macja e Kuqe. Ky libër, i fundit i botimeve të shkrimtarit rus Anton Antonov, trajton periudhën mes viteve 1971-1994, ku zhvillimet historike në Evropë ndikuan edhe në historinë e Italisë. Vetë autori ishte i pranishëm në qytetin e Barit, ku zhvillua një takim i gjerë promovues. Takimi ishte i veçantë pasi u organizua në mjediset e bashkisë së Barit. Pjesë e promovimit ishte dhe ambasadori rus në Itali, Sergei Razov, i cili ka theksuar faktin se historia duhet njohur që ajo të mos përsëritet. Nga ana tjetër, shmangja e një tjetër lufte të ftohtë mund të arrihet vetëm në sajt të bashkëpunimit dhe rritjes së shkëmbimeve mes Evropës dhe Rusisë
Në këtë pikë, ambasadori rus foli edhe për zgjerimin e marrëdhënieve ekonomike me rajonin e Puljes, ndonse ato ishin goditur disi nga sanksionet ndaj Moskës. Qyteti Milanos në Itali është terrorizuar mëngjesin e sotëm si pasojë të shtënave me armë në Pallatin e Drejtësisë. Tre të vdekur dhe disa të plagosur është bilanci i kësaj ngjarje të rëndë me autor një person të akuzuar për falimentim. Sipas dëshmive, një ndër arsyet që ka çuar të akuzuarin që të qelloi mbi gjyqtarin Fernando Ciampi dhe personat e tjerë në sallë ishte se avokati i mbrojtës hoqi dorë nga përfaqësimi. Tre të vdekur dhe disa të plagosur është bilanci tragjik i regjistruar paraditën e sotme në selinë e Pallatit të Drejtësisë në Milano. Bëhet me dije se dy nga viktimat janë një gjykatës dhe një dëshmitar, ndërkohë që raportohet edhe për një person të plagosur. Forcat e rendit ndërkohë kanë arrestuar autorin e kësaj ngjarje të rëndë, Claudio Giardello, i cili është një shtetas italian i akuzuar për krime ekonomike. Edhe pse godina u rrethua dhe të gjitha dyert e saj u mbyllën, ai arriti të dilte prej andej dhe të largohej me një motor. Por ngritja e postobloqeve ka penguar atë që të shkonte më gjatë. Sipas rrëfimeve të avokatëve të pranishëm në sallën e gjyqit, ai hapi zjarr pasi avokati i mbrojtës hoqi dorë nga mandati. Bëhet me dije se ai ka qelluar fillimisht mbi dëshmitarin, dy persona të ulur në stolat e rezervuar për publikun dhe më pas vrapoi jashtë sallës, duke ndjekur gjyqtarin dhe duke qelluar atë në katin e dytë të ndërtesës. Viktimat Fernando Ciampi, gjyqtar në gjykatën apelit, dhe avokati Lorenzo Alberto Claris janë vrarë brenda në ambientet e gjykatës. Autori i cili tentoi të largohej me motor u arrestua në vijë merkate, ndërkohë në shkallët e Pallatit të Drejtësisë është gjetur një person i tretë, i cili mendohet se ka gjetur vdekjen nga infarkti. Të shtënat u dëgjuan nga persona të shumtë të pranishëm në korridore dhe zyra. Të gjithë ata u evakuan nga policia dhe disa dhjetra prej tyre pritën jashtë derisa ngjarja të merrte fund. Organizatat të ndryshme ndërkombëtare kanë bërë të ditur se zotrojnë prova se rebelët pro-rus në lindjet e Ukrainës kanë kryer vrasje kolektive të ushtarëve ukrainas që mbanin robë. Armë pushimi i brisht i arritur në muajin shkurt duket se nuk i kanë dalur krimet. Ndërkaqe dhe grupet të tjera të drejtave të njerëzit kanë akuzuar të dyja palët e përfshira në konflikt për abuzime dhe shkelje të ligjeve të luftës. Grupimi të drejtave të njeriut Amnesty International ka deklaruar se zotron dëshmi që rebelët pro-rus në lindjet të Ukrainës kanë ekzekutuar ushtar Ukrainas të mbajtur të burgosur duke kryer kështu krime të rënda lufte. Provat e mbledhura dëshmojnë për 4 ushtar të vrarë me gjak ftohtësi nga afër, ndërsa për 3 prej tyre ekzistojnë edhe pamje filmike të ekzekutimeve. Gjithashtu këto akuza përforcojnë nga një deklaratë një prej komandantëve të separatistëve për gazetën Kiev Post, i cili pretendon se ka vrarë personalisht 15 ushtarë të zënë robë. Sipas drejtorit të Amnesty International për Europën dhe Azinë Qendrore, këto pretendime duhet të hetojnë thellësisht dhe fajtorët të vijnë para drejtësisë. Agjencia thot gjithashtu se zotëron një video në të cilën shfaqen 3 ushtarë të tjerë fillimisht të gjallë teksa mbahen rob e më pas të vendosur në një morgë me plag plumbi në kokët e tyre dhe në pjesët e sipërme të trupit. E që prej shkurtit me separatistëve dhe ushtrisë qeveritare është vendosur një armpushim i brishti në nënshkruar me ndërmjetësimin e Gjermanisë, Francës dhe Rusisë. Ndërkohë që rreth 6000 vet kanë humbur jetën që kur luftimet me spalve nisën një vit më parë. Armë pushimi i brisht i arritur në shkurt duket se nuk i kanë dalur krimet, deklaron Amnesty, akte që si pasaj po ngrihen në nivelin e krimeve të luftës. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtojeni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.